Butrin Timeri, ky djalë rekordesh. Butrin Timeri ka korrur një titër sukses në karierën e tij dhe për hir të zvërtetës është goxha e rëndësishëm. Duhem, kënga që ai ka publikuar një vit më parë ka arritur tashmë 100 milion klikime në kanalin e tij zyrtar në YouTube, por ashtu siç e dëgjuat, shifra e këngëtarëve botëror për këtë herë është me një artist shqiptar. Këtë sukses të ti, Butrinti sigurisht e ka ndarë në Instagramin e ti duke u ndjerë krenar dhe tepër i lumtur. Me siguri që ky sukses do të motivoj edhe më shumë për sezonin e ky sukses pa diskutim që do ta motivoj ato për sezonin e riveror.